ata e mbrëmshme deri në këto orë të praditës në urgjencën e spitalit Rajna në Shkodër. Deri në mesnat ka pas goxha fluks, një fluks nga problemet nga më të ndryshmet, jo të lidhura me pjesën e ndrimit të viteve. Pas mesnatës ka qenë prap fluks shumë i shtum, por më shumë të intoksikacione alkolike, të cilat janë përballuar me shumë sukses. Gjatë natës ka pas dy raste të problemeve të dëmtimeve nga fishek zjarret, por që nuk ka pas lëndime shumë të mëdha dhe janë kaluar me lëndime të lehta, me probleme të tipit të vogël. Gjatë orëve të paradites ka qenë një fluks i shtuar në raport me ditët e tjera, por që po përballohet mirë dhe pa ndonjë problem shumë të madh me cilën mund të kenë ndonjë vështirësi. Së do në këtyre rasteve të intoksikacione vë alkoholike. Pak a shumë sa mund tjetë numëri i rasteve të alkoholike? Vetëm pas mesnatës deri në orën 8 të mëngjesit, është shikuar që janë rreth 35-40 raste që janë ndjekë si intoksikacione alkoholike, që është një fluks shumë i madh, për aq më pak për orët e mesnatës. Ndërkohë, ju vazhdoni nga dëshmërinë duke marrë parasysh të fluks shtuar të vizitave në këtë periudhë. Të vitit, apo jo? Pa tjetër, jo vetëm urgjenca, por urgjenca me gjitha specialitetet që mbulon, janë në gatishmëri të plot për çdo problem, jo vetëm të lidhura me problematikat e shtuara për shkak të ndrimit të viteve, por edhe për të gjitha problematikat e tjera të cilat janë vazhdë e shqetësimeve të urgjencës. Krahasimi një vit është besoj më e shtuar, si duhet? Pak a shumë të ngjashme si pak e shumë të ngjashme janë krahasimet dhe statistikat, por që fluksi pas mesnatës ka qenë goxha më i madh se sa viti i kaluar.